أستغفر الله. Që t'i bëjmë disa krahasime midis dashuris e cila është ndërsilt midis krijesave, pastaj për të bë atë lloj krahasimi me dashurin e robit me Allahun Xhellahu Ala. Nëse ne e shohim në raportet e njeriut me njeri, e vërim se një prej shenjave kryesore të dashuris të ndërsilt midis njerëzve është përmendja e tepërt e atit të cilin ti e don. Ne e shohim si një njeri i cili e don shumë babën e ti, në çdo mexhelis dhe në çdo tubim e përmenden ata. Aq shumë sa që fillon të njihet në mesin e njerëzve se filani aq shumë e don babën e vet sa që në çdo tubim vetëm atë e përmenden. Dhe kjo është diçka e natyrshme midis njerëzve që njeriu ta përmenden atë cilin e don. E njëjtë është edhe në çështjen e tregti. Jo shihni ju vëllezër se një njeri i cili ka të zemrën e lidhur për tregtin, për pasurinë, për biznesin, ai vazhdimisht jetën e ka rreth asaj. Bisedat e tij sillen rreth parës e kështu me radhë. Në anën tjetër e shohim si një djalosh i cili është sapo është martuar, edhe shkon në gurbet. E shohim se ai mbrenda ditës 2 ore, 3 ore, 4 ore e kështu me radhë flet me gruan e tij. Nëse ne do ta kishim pyetur atë çka e duke fol, për çka bisedon, do të kishte thënë thjesht muhabete të përditshme. Me pa nuk lodhësh gjithë këto orë duke bisedu, ai thotë jo, përkundrazi ndjen një lloj kënaqësie dhe rehatie. E themi përsëri, kjo është e gjitha e natyrshme dhe pikërisht kjo është dashuria, nga se njeriu kur e don dikën edhe e përmendën atë. Atëherë të kthehemi ju vëllezër në raportin tonë me Allahun subhanahu wa taala. Nëse ne vërtet pretendojmë se e duam Allahun xhelle xhelalu, sa e përmendim ne Allahun subhanahu wa taala? Nga se do të adimo ju lezër se argumenti kryesor që aludon për dashurin e robë ndaj Allahut është për të përmendurit e ati Gjelle Gjelalu. Ne thamë që njeriu kër e don babën e ti e përmendën, ashtu si shtrëgohet edhe në historinë islame se Arapët aqë shumë i kanë dashët babalarët të tyre dhe i kanë përmendën me gjdise dhe tubime, sa që edhe kanë formu vjersha edhe poezi. Allahu Gjelle Vale këtë realitet në i tregon në Kur'an edhe thot: Fedhkurullahe ke dhikrikum abaekum au ashad dhikra. Përmendeni Allahun ashtu si që përmendni babalart e juj. Pra ju i doni babalart e juj dhe kryoni edhe formoni vjersha edhe poezi për ata. Po nëse pretendoni vërtet se e doni Allahun subhanahu wa ta'ala, pse nuk e përmendni Allahun Gjelle Vale ashtu si që përmendni babalart e juj? Bila ju që kërkohet për robit është e u eshet dhe dhikra, por edhe më shpesh do të përmendet Allahu Gjelle Gjelalu. Të ndërorë lëzër, ne thamë që një djaloshi si i ka shku në gurbe dhe është nda nga e dashura e ti, a i kalon orë të tëra dhe nuk bezdiset me mesajet të cit i shkëmben me të dashurën e ti. Ate shka mund të themi ne robi i cili pretendon se edon Allahu Gjelle Vaala sa është që e përmendën ata subhane. Andaj edhe Allahu Gjelle Vaala në Kur'an në rekomandon që ne të shpeshtum të përmendurit e ti. Thot Allahu Gjelle Gjelalu: Ja e juhe ledhine amenu thkurullu Allah dhikrën këthira. O ju të cilët keni besuar, përmendeni Allahun Gjellu Ale me përmendje të shumë të Allahu Akbar. Thot i Ibn Qayyim el-Jauzi rahimullahu ta'ala dhe djetarët të tjerë si Kurai, thot se të gjitha obligime në Kur'an apo në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë një kufi. Bile të gjitha ibadetet ndoshta në një moment veprohen dhe në një moment dalohen të veprohen. Vëzër, ibadeti më madhështor në përmjet të cilë të robi afro të kalosh namazi, me gjitha të mbrenda natës edhe ditës ka disa kohë në të cilën në kanë dalu Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të falemi, si që shkohën pas namazit sabahut, koha e zevalit në kohën e drekës, apo kohën pas ikendis. Mirë po të përmendurit e Allahu Gjellë Uala është në të gjitha kohëra dhe në të gjitha gjendjet. Se jo shenje e dashuris të robin ndaj Allahut Azze wa Gjell. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetin tjetër Kur'anor thot: Wa dhakirin Allah kathiran wa dhakirati e'adda Allahu lehum maghfiratan wa ajran azima. Edhe ata bura të cilët e përmendin Allahun te bareke wa ta'ala kathira, shumë e përmendin Allahun. Wa dhakirat, edhe ata gra, e'adda Allahu lehum maghfiratan wa ajran azima, të tillëve Allahu Gjellu Ale ju ka përgadit fali. Ja Allah,
Wallahi shenjë dashurisë së robin dhe Allahut është përmendje e Zotit. Mirë po pas asaj përmendje Allahu Gjellewala është problem për sëri robin e addele hu maghfira. Allahu ju ka përgadit atyre falje. Cili për nesh nuk është nevojtar për faljen e Allahut Azze u Gjell. Wa addele hum e gjërën adhima dhe ju ka përgadit Allahu një shpërblim shumë të madh. Ajo është gjenneti Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ju lëzër, tërgun Aisha radiallahu anha për gjendjen e krijesës që mësë shumë t'i e ka dasht Allahu në gjelluala dhe zemra ti ka qenë vazhdimisht e lidhu për Allahun e shpejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot kjene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jedhkurullaha ala kulli ahjani, i dërguari Allahu alaihi salatu wasallam e përmente Allahun në të gjitha gjendjet. Pse në të gjitha gjendjet? Pse në çdo moment dhe në çdo rast? Nga se zemra ti alaihi salatu wasallam ishte e lidhu për Allah, a i kishte një dashuri të çuditshme për Zotin e tij subhanahu wa taala. Sa që një ditë tha ana akhshaakum lillahi wa atqaakum la una yem aisi kom frik respekt dhe dashuri më të madhe për Allahun xhallahu ala dhe kom takvallë ndaj Zotit subhanahu wa taala. Gjithashtu na ka treguar vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kjo rrugë ju vëllezër është rruga e udhëtimit drejt Allahut azza wa jalla. Edhe i lumi ai cili do të arrijë tek Allahu subhanahu wa taala para tjetrit. Pejgamberi alaihi salatu wasallam na ka treguar se gjëja që më së shumti të ndihmon në rrugëtimin tënd drejt Allahut azza wa jalla është të përmendurit e Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sabaqa al mufarridun wa kan kalu mufarridunat. Ju jeni në rrugën dhe të Allahut Azza wa Jalla, mirë po mu ferridunët va kanë kalu. Sahabët radiallahu anhum, nga gjelosia që kishin për khejë dhe për mirësi, thënë, ja Rasulullah, o menin mu ferridunë, kushin mu ferridunët, o i dërguari Allahut, kushin këta njerës që na i pas kanë kalu, në rrugën tonë dhe të Allahut Azza wa Jalla, se këtu është gara reale, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e dhakirin Allah e këthiren, o dhakirat, ata të cilet e përmendin Allahu subhanahu wa ta'ala shumë, edhe ata gratë të cilet e përmendin Allahu Jalla wa ala shumë. Kjo është meydani i vërtet. Kjo është gara e vërtet në të cilën garon besimtari që të arrijë sa më shpejt tek Allahu Azza wa Jalla, ai është të përmendurit e shpesht të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në një hadith se Allahu Jalla wa ala ka thënë, domethënë në hadith kutsi, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, se nëse robi e përmendën Allahu xhallahu ala në veten e tij, Allahu subhanahu wa taala për dashurisë që ka për robin edhe ai e përmendën në veten e vet. Të dhe vëllezër, thon dietarët, idha aradta an ta'lam man huwa mahbubuk al'azam fi qalbik, nëse dënjori pe nesh dëshiron të dije se cili është më i dashur i më i madh në zemrën e vet. Domethën, cili është ajo krijes apo cila është ajo gjë e cila më së shumti ka vend në zemrën tënde? فانظر حينما تقوم من النوم من النوم من هو اول من يتبادر الى الذهن. شيه në veten tënde se kur zgjohesh prej gjumit, cila është gjëja e parë e cila të shkon në mendje në momentin e parë kur zgjohemi prej gjumit, i vëllezër, për çka mendojmë? Cila është gjëja e parë që na shkon në mendje? Nëse kthehemi në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe pasuesve të tij, e shohim se gjëja e parë e cila ju shkon në mendje në momentin e parë kur zgjohet është Allahu xhallahu ala. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka treguar i dërguari Allahu se kur zgjohet besimtari, lutjen e parë që i thot elhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma matani. Falënderimet i takojnë Allahut, Allahut. Kjo është ajo e cila i kujtohet robit në momentin e parë që zgjohet, dhe kjo është dëshmi madhështore për dashurinë që e ka ndaj atij, ndaj atij subhanahu wa taala. Ba'da ma matani wa ilayhi an-nushur, pasi që më isha i vdekur dhe tek ai subhanahu wa taala do të kthehem. Gjithashtu, le të shesh çdo njeri për nesh vëllezër, në momentin kur vjen koha e gjumit dhe i bën lutjet para gjumit, a thu vallë e zën gjumit duke e përkujtu Allahun te bareke ve teala, dhe i fundit për të cilin mendon është Allahu xhallahu ala, dhe a thu vallë me këto punë dhe me këto vepra që i ka punuar sot gjatë kësaj dite e ka arrit kënaqësinë Allahu xhallahu ala? O ju vëllezër, i lumi ai cili jeton me Allahun azza wa jall, i lumi ai i cili pemën e dashurisë dhe rënjët e saj i ka vendosë në zemër, dhe i vazhdimisht është e lidhur për arshin Allahu subhanahu wa taala. Çdo vepër që e bën, mediton, a thu vallë Allahu xhallahu ala është i kënaqur me mua? Vallahi, o vëllezër, nëse ne edhe namazi si namaz e bëjmë në shenjë dashurie për Allahun azza wa jall, në një shenjë për mallimin që na ka marrë malli e që erdhi alhamdulillah koha e yatsis, alhamdulillah na ka marrë malli që koha e sabahut, që ka ardhur koha e drekës e kështu me radhë, do të ndryshon jeta tonë në raport me Allahun. Do të ndryshon jeta tonë në raport me këtë ibadet madhështor i cili është
i cili është namazi. Atëherë do të ndihmat namaz ashtu si që kanë ndihë pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, apo ti përgjimat, ti përngjasim atë, kuptohet, nëse ne jemi pasues të atij, e siç e kanë ndihë dhe kanë shiu sahabët e Rasulullah sallallahu alajhi wasallam, kur i dërguari Allahu thonte: "Erihna bis-salati ya Bilal, naqetso me namaz o Bilal." Çështë kjo qetësi që pas ka gjetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam namaz, pse sa i ndjente dashurinë për Allahun, dashurinë për të qëndruar para Allahut subhanahu wa taala. Aja li salatu e selam thonë të gjuaj dhe të kurra të ajni dhe salam, më është bë kënajsia e shikimit e syve në namaz, ja Allah. O ju dhezër, do të ndryshon vallahi dhe dalje jo në prej shtëpis me abdes për në gjamiat Allah subhanu tala, nëse ne e kini synim arritin e dashurin dhe i Zotit Gjellewala. Do të fillin, insha Allah tala, do të jetë robi për atyre që ka thonë për jambej sallallahu alihi wasallim, shabun kalbuhu muallakun bil mesajin, një djalosh, zemrat të cilit është e lidhu për gjamiat Allahot. Do më thonë, nuk do të jetë shkuarja jo në gjami i thjesht një rutin, e cila është e përdiqme, dalë për shtëpisë do shit fal drekën, dal për shtëpisë do dal fal e këndin e kështu me radh, jo dal për shtëpisë se jam përmallu për shtëpijat e Allahut subhanahu wa taala.